Po na duat lokacin, sepse është fundi i sezonit Romeo dhe po na përcjellin, thonë se qysh zoti që ikën. Po gëzojnë për veten. Kam përshtypjen. Okej, ajo goca që ulëret aty nuk di shqip fare, më duket. A gjove çfarë? Po ma ku thjesht, po, thjesht të stol aty të paguhet, kaq. Është për të qar, nuk është për të qesur. Ja, të jetë. Po shumë e lezeshme, është nga Suedia ajo vajza dhe ka ardhur këtu. Bën pushime, merr dhe 9 lek. E kam pasur vjen këtu dhe kur shkoi prapë Suedi do thotë shkova, Shqipëria ishte një vend shumë i mirë dhe u pagova. E kupton? Po kjo është gjë mirë se Duart Rokitja nuk ka nevojë që të di gjuhën Donald. Ah, dhe kjo është gjë më e bukur e Duart Rokitjes. Çfarë do lloj njeriu ti je? Dhe shqip mos të dish, po Duart Rokitje, bravo të them unë, bravo të ati, e rëgjëtuar. Mendova se do të thoje në një gjë më të zgjuar. Jo, jo. Po jo, po nuk e kapa, jo s'di fare shqip. Si mund të flasë gjëra të zgjuara me njerëz që më duan trokaci që nuk janë shqiptar. Pra ne kemi një treg ndërkombëtar. Ne ndiqemi ndërkombëtarisht. Bravo. Okej. Kjo është puntata e fundit e këtij sezoni. Erdhi fundi, Roma. Erdhi fundi. Ne do ndajemi bashkë. Edhe kemi vendosur që këtë puntat ne t'ju themi natën me këtë mirëmbrëma. Urdhëro? Natën. Mirëmbrëma. Jo, është vërtet puntat e fundit dhe mua nuk është se po më vjen shumë keq, them drejtë se dua të bëj një dy ditë plazh. Po atjetër që po, se po vdesim, se dhe ne shpirt kemi. Po, nuk është se po them u bu mbaroj, u bu erdi fundi, jo, që qysh që erdi bëjmë një dy ditë pushime, vla, se vdi që mbaruam. Shpirt kemi dhe ne. Sot, me qënë se ne do ndajemi sot bashk, sot do flasim për ndarjet. Po, janë shumë të bugra. Jeni ndarë në njerë ju? Jam e... Si e ndarë nëna? Si e nëna? Nëna e ndarë? Që... Qa pati gjyshi? Ti nëna në koje, në koje. Në koje. Se, unë për vete... Unë për vete ndarjen e pare përjetova në moshën 6 vjeçare, që ta dini ju. 6 vjeç unë ndava. Unë ndava me truri, më la truri, hiku. Hiku, po, vërtet. Hiku, më la truri, hiku me gomoni, hiku drejt Leqes. U lësua ndej dhe nuk erdi mëj që në atë moshë. Dhe që në atë moshë unë jam pa tru. Këti që e kam kotë, është protezë. E kam të zisë, e kam të shtypë për kokën. Do shta kjo sekreti, Donald. Po. Një ndarje tjetër është ndarja në moshën 6 vjeçare nga ato shapkat blu. I mbani mend ato sandalet blu? I mbani mend? E kam si o qishë. Si mbani mend, ju? Si mbani mend, se unë i mbaj mend edhe kur ngodisim ato, i mbaja mend. Donaldi tatuazh i parë me ato sandale e ka pasur, kuadrata, kuadrata. Po, ato blut.
Super ndarje ka qenë. Pasaj është ndarja, unë bajmë ndarje nga qeni, nga balua. Unë bajmë ndarje nga balua. A, sa e lezërshëm ishte balua, po. Që kur si ishte Mario, a dërgoni balon për cigare? Po, ishte shumë. Ishte e sinjeri, e donim sinjeri, këtë duat të them, Mario, mos pa keq kuptoj gjithë gjënë. Po. Këto janë ndarje që në jetën time kanë shënjuar. Ndarje tjetër e bushme. Ha, kush? Që ka qësë ndarje që... Shqipria nga Kina. Jo, një, me madhe. Shqipria nga Rusia. Me madhe. Kush? Me madhe. Kush? Ndarje super e bushme. Kush? Iliri me Sabianin. Ta ka dhëmbur? Jo, ishte një ndarje që sprite i skuptoj pse që është... Po pra, sa të dhimshme janë ndarjet. Po, Donald i kotë bëngë shumë. Po ti ke pas në një ndarje, Donald, jo. Që t'ka dhëmbur? Më fol pak për ndarjen të më. Me që se është emisioni fundit. Do flasim sezonin a arshëm, ju a premtoj. Okay. Se këto ndarjet e tua të dhëmi në ty, në dhëmi dhe ne, o laze. Kjo është problemi, u tonë. Mirë. Kjo është diferenca. Okay. Mirë. Do flasim sezonin a arshëm. Okay. Se jemi prap në të torë. Okay. Okay. Unë dua të regoj dhe një ndarje që më do di mosë fundi. Qëfar të ndodhë ty? Po, se shumë interesante. Unë ndava për para 10 ditësh, unë ndava nga këto pantalonat. Por i qepa... Dhe duat të them që... Zdo shenjë, po të qepet mirë, nuk ngelet më shenjë. A, ishte ti mesaj. Mesaj për... Jam i thellë, më plako. Unë jam i thellë, po do trumër të më kuptosh, mua. Mirë, okay, kjo ka përqenë puntata me bukur ndonjëherë, sepse është puntata e fundit dhe jemi lodhur për këtë puntatë, jemi lodhë shumë. Po. Kemi tre të ftuar. Kemi një çift, një tek. Por përpara se të prezantojmë të ftuarit, u mendoj se duhet të ndjekim Guida Galaktike për lëmë fol. Jo, se unë vendosa mos bëj skeç fare puntatën e fundit, si me ndonë ti? Vërtet? Po, e ndava më ndjenu me vetën time. Êshtë spontane kjo. Po, por mua sa po më tha nga regjia, si ne duhet bëjmë pa tjetër diçka, kështu që ndjekim Guida Galaktike për lëmë me folë, sepse kemi bërë diçka. Gjusma ime, e di që zërin e kam njësaj si ty. Kemi ardhur në këtë jetë bashkë dhe vazhdoj të jemi çdo ditë pandar, sepse vetëm bashkë jemi të plotë. Kemi qenë gjithmonë aty për njëri tjetrin. Ndoshta ti ke qenë më shumë se sa unë. Që kur ishim të vegjël, ti ishe ai që më mbroje, që më fali çdo gabim dhe më dhuroje çdo gjë që ishte jotja. Nëse do mundeshe, e di që je i gatshëm të më dhurosh edhe shpirtin. Më kujtohet, kur ishin të vegjël, ndoshta nuk kishim aq veshje apo lodra sa do të donim, por kishim ëndra. Kishim ëndra se një ditë do të rriteshim dhe së bashku ato ëndra do t'i bënim realitet. Ti gjithmonë i ke marrë iniciativat i pari. Ti ke qenë gjithmonë ai që dilje për para familjes dhe hiteshe i pari në çdo vështirësi, sepse nuk doje që t'na përfshije edhe na. Doje që ne të kishim çdo të mirë. Nuk e menduar as edhe njëherë për vetën. Nuk e dashur as edhe një gjë për vetëm. Mjaftonte që ne të ishim mirë. Kemi pothuajse 27 vite jetë dhe ti i vetmi që ke bërë çdo gjë për mua. Ti ke qenë gjithmonë aty për mua. Në çdo lot vështirësi, vuajtje që kam kaluar. Më ke dhënë forcë, më ke ofruar mbështetjen tënde gjithmonë. Prandaj sot jam unë që dua të bëj diçka për ty. E di që nuk është shumë. Krasi me gjërat që ti ke për mua, me sakrifisa që ti ke për mua. Por unë dua që, në përmjet i klipi, do të them që unë do jem gjithmonë aty për ty. Gjithmonë. Gjithmonë bashkë, asë njërë vetë. Thank you.
Megjithëse se do e klipin. Ti ke bërë për mua shumë vërtet. Dhe kjo video ishte minimumi që ne mund të bënim me stafin, edhe unë vetë personalisht. Është minimumi që mund të bëja për ty, sepse e di që je shqyer për mua, je shqyer komplet, e shpresoj që dhe unë të shqyem për ty një ditë. Do shqyesha me kënaqësi. Po e mira do ishte ta bëjmë fund e emisionit, se unë s'vazhdoj do më tani. Po do vazhdosh, po hajde. Hajde se kemi emision. Është puntat e fundit, jepi një super emision. E di qa prisja, jo të them të drejtën. Për pos video që ishte një falënderit që gjithë që keni bërë, falënderit kapiten. Po. Në fund videos më prisja ndoj G-klasë, kupton? Gjithë nuk e rdi kur. Ajo, a thash. E unë e di se shra me ndonë kësë. Po i dhosha stafi që a i pret që t'i japë qeshtat e në i makine, për shumë. I thash pikërish G-klasë dhe G-klasë ta, po. Unë e di që do t'a bësh një ditë, su që falënderit e vërë video. Po, e ke në mëndja. Ok, kalojmë emisionin. Po, tëftuarit e kësaj javet fundit, janë shumë special për ne. Janë qift dhe jo tek, si që thash më parë. Të parët tëftuarit e parë. Ata vinë dy, po vinë dhe tre, mu. Po. Dojnare Vlasjenti! Dhe treta, tëftuar e fundit. Era i strefi. Flasim vetëm pas pak. Flasim pas pak. Milorti Flash. Milorti Flash. Më tregutit do pësit
veç dijen zemrën ti me mundesh me pushu. Se thana so pozate tua, shesti si dile ma ingrot e plot e vogla ime plot e madhe sa një bot e mos dyshon vet e mos dyshon kon se co pëzate tua gjitha apo jo? Gjitha live, gjitha live. Okej, ishim me Vlasenti. Kot si se dim. Vlasenti mo. Dhe sa bote na futen. Do ta ftojmë Dojnën apo? Po dal sot thua jemi mbrëmë, ta dim si flet. Mi mbrëmë, mi mbrëmë. Okej. Po ftojmë Dojnën, nuk e ndoj. Fali. Fali. Okej, Dojna thjesht po na sef. Ftojmë në studio Dojna Vema. Hajde Dojna, hajde. Musia, okej. Se po prisja. Okej, jemi pajtuar? Po, u pajtuar. Nga hera fundit. Nga hera fundit, se jemi pajtuar. Se sa keni pasur? Nga do të rëgoj një gjë unë, pasur. Okej, dale, se nuk e kejnë fort pare këtë qëfar të nëzjesht në goja, moj Dojna. Më thuaj, më thuaj. Të mbrojnë. Këtë djali këtu nuk e kejnë dënë, sa e kam ftuar në fan club. Okej. Nuk e kejnë dënë. Po, edhe pse serdi? Edhe nuk e di pse serdi. Që ndodhi? Është njeri negativa. Nuk e di. Ka që spërbalon do debatet. Debatet që ndodhin aty kishin super argumenta, ishin njerëz, ishin dashamirës, kundrejt meje dhe Romeos. Shumitë njerëz. Jo, në atë periudhë, po, Donaldi ka dhe të drejtë të kjo pjesa, por në atë periudhë kohë, unë arrova Shqipe. E kam seriozisht, nuk krisë jam i Shqipe. Edhe tha, se sa të lënë namë, mirë s'po dalë fare. Po që ke se vite dy shumë? Unë prapë të kam shumë gjanë. Më ke gjanë? Të shumë. Më ka gjanë? Jam një mikë, jam mikonë, në momentë që ti... Po. Ke dështuar pak? Po, të shumë të Vlasenti, se Vlasenti e kam shokë, e kam mikë. Dijo, ti... O, bo, sa është fryrë. E, mund të shikon që është fryrë? Ja, tu është. Urdro. Urdro. Sa gjë bugë. E, shikon. Sa gjë bugë. O, zot i madhë, në shfar muaj e dojnë? Në muaj të tëtë? Jam në muaj në 7 e gjysëm. 7 e gjysëm, o, zot i madhë. Shko, unë kam parë dhe... Shurë gjitali 7 anik? Jo, unë kam parë dhe femra tjera që janë 7 zanë, po nuk ju duket ka i shumë. Dështë atje e dobur? Dështë atje që amë shumë e voçkët, po ju mos kini me atë, se nuk besoj. Mos i ke binjak, dhe sta nga thëmë. E kam si rëzisht. Qa nuk ndodhë? Qa nuk ndodhë? Tani, qështë e vërteta, jemi në fund të gushtit, kështu që mund të jenë edhe virgjëresha gjithashtu. Ua, sa mirë. Se është djarë, apo e slajmë? është djarë. Nuk është slajmë. Ishala të zotit. Nuk janë dhe dy, po se keni pare e kompare? Nuk e dhikim, jo, e kemi pare. E lëpëzun dorë të zotit, okej. Një djarë është. Okej, mirë, kalojmë në hëpra fol me Dojnë dhe Vlasentin. Okej? Shko sa fjesë? Sa të njësë janë, sa pozitivës janë, sa të njësë janë. Po jemi ju pa jemi ne. Po jemi ju pa jemi ne. Jemi më të shpifur, nuk e di. Jemi shumë të mirë vërtet.
Zemër, kjo është ai momenti që thonë këtë gjënë dhe ne duhet i thejemi, jo, ju jeni fantastik, ne ju duham shumë. Edhe kështu zinë, është si punë e pagesës në tavolinë, kërë e kërë zinë, se e duhet ka mund të jo e ka një cka që punë. Që ti gjatë gjithë kohës preson që ta paguaj aji, e kërë e sështë, bonohes, po ku bëhaj të më burë. Kjo është rrasë, ja dojnë e kuptoj shumë. Njerëzi që më njojnë e dinë, unë kur bëj një kompliment, nuk presë të më thonë faleminderit. Ju të thjesht jeni të mirë dhe kash. Thjesht lera ashtu, jeni shumë të mirë. Ej, po qa bëhet? Dojnë? Mirë, mirë. Si ka qënë? Mirë, ka qënë fatmirësisht, ne themi gjithmonë, ka qënë fëmi shumë i mbarë që në fillim, duke qënë se këtë fëmi, si bje, është kryuar gjatë kohës që jyshit brënda shtëpisë të Big Brother. O, zoti ma, do me thënë. Sa fëmi janë bërë në atë komo. Sa shanse, ka që... Vetëm mu s'ka më bërë. Vetëm ti s'ka bërë? Jo. Nuk e dinim. Se dinim. Këtë dinim. Vetëm mu s'ka bërë. Sa shanse ka që ju ta keni bërë të fëmi duke parë mua. Apu, apu, zëse... Apu, zëse... Apo jo? Ishte pak para se të fillon të Big Brother, në fakt. Bilesdo me kur fillon emision? Jo, jo, nuk e banë mund të mirë zemër. Mos ka që promo, mos ka që promo? Në tëtor, në tëtor, në tëtor. Në tëtor, në tëtor. Jo, jo, kështë të filluar Big Brother. Ka qënë ditë e martë, apo e premte? Kështu që... A ka qënë ditë jave? Të nuk e banë mund, por e sigur të është në shpirë tonë, ka qënë 24h24 Big Brother. Kështu që e sigur që keni qënë diku në sfond. Njështë në sonë me zërin tim, e, mi me që i ka to, ose, e, po qa thua, Robi. Okej, nice. Po, si eksperiencë, në atregoni pak si po shkonë, si eksperiencë. Sepse ju keni këtë fazë në tani që ti flashen duhet kujdesesh për dojnën, ajo ka pjesën e hormoneve të saja. Po, mori një shok në telefon, saj mori vesh që ishte shtetëzan dojnë. Tha mirë se erdhe në grupin, ti ke të drejtë, unë kam gabim. Edhe atere kuptova që gjithmon ti ke gabim, ti ke të drejt. A, okej. Ja, ja, po me të drejt. E keni grupu WhatsApp-i kjo? Eshte, jo, WhatsApp-i, po. A i më këshilon të gjithkon dhe unë e meja telefon. Në orën... A jo ka të drejt, edhe kur nuk është të zanë, imagino kur është të zanë, sa të drejt ka. Imagino. O, zoti ma. A jo gjithmon ka të drejt. Në të razë, gratë kanë të drejt gjithmon. Në të vërtet, është eksperiencë e re dhe ti nuk e di se qatë presesh as nga vetja, as nga partneri, as nga njerës të tjerë, të gjithë japin mene këshu. Po me thënë drejten, mua më vinkej që në qovë se s'kam qenë perfekt, ajtë sa ka qenë perfekt dojna në gjithë këtë rukëtimin e kësaj. Nuk e tem për fjallë të bukra, po ka një gjë që ne djemë nuk e përjetojmë fizikisht, mëndërisht, hormonikisht. Vete me bira mund të aprijetosht. Vete me bira të fred bargu edhe... Në azit tjede, po. Që që shumë falim dhejtë për ta. Levizi! Levizi? Levizi. Levizi. O zonë. Levizi. Edhe levizi ndë njëherë. Levizi! Sa të lunë të rjamë. Mosmor kafë, se zhjua në gjumi, mos. Mosmor kafë. Po levizi shumë? Lëviz, përgjithisht lëviz në këtorë, përgjithisht lëviz në atër. Në shpegoni këto lëvizit dhe para, kur ka qena, a keni qenë një gjumë, e ti këtë thëmë lërshen një qohë se lëvizim o qohë. Këtu është shumë interesante, sepse... Vlashenti e ka kuptuar që lëviz para meje. Nuk e di se si mund të ndodhi, por Vlashenti e ka kuptuar që lëviz para meje. Nga dhe në telefonti? Jo, po përgjithisht... Po ti nuk flëmë më në jastëk, plak, flëtë e barku ta mi, e? Normale. Ku ka jastëk më tëndë? Në kam prisë se mos e vrasë në njërë, po. Jo, ka qenë shumë interesante se e ndjeja në lëvizje shumë të vogla. Dojnë apëse e ndjenë dhe ndryshë këtë dionë. Të unë tha, e, nuk lëvizë, nuk e ndjenë. Nuk lëvizë, nuk lëvizë. E ka ndjerë realisht, për pare ka ndjerë Vlashenti se sa unë që e kisha bebin në bargën, thoshtë të dëna, po lëvizë, se unë e ndjejë që lëvizë. Po pra, po thonë që babi është gjithmonë më shumë i lidhë me fëmijën se sa nëna. O, ku shë thonë të? Nga që kësa parë të filma që bila jo dora, e këpër nësysh edhe unë prisja atë gjënë. Janë filma, më o Beni, janë filma, më o Beni. Por nuk e keni dëgjuar ato e shprejet për shumë, si zemre babit nuk ka. Si zemre nënë. Të cili planet ka shumë kërë. Si zemre babit. O më janë të poezi që shuan e haj cufi. Po, emri bab. Apo jo? Në në mërë, është ndryshë mërë. Oke, ne, se po mirë është edhe babi shumë mirë është. Ndodhë në një që je pak supersticios ti, apo jo? Une, jo, farë.
Po, po, ti e merdojnë në mes ditës telefoni, thoi, shko se po të lëviz bebi. U, harova fare, thot e po të lëviz. Emri një keni vendos? Ja keni vendos për në... E, keni vendos për normal. Njërë një disa variante, sepse do të vendosim këtu. Atere. Ok. Do na jepni një mendim. Do na, po pra, po më thoni ç'i ç'i ju them. Kam një emër. Jepi të lutem. Është emër Ilir. Ty të besoj. Nga fiset Ilir, është nga fiset po. Fiset para Ilir. Para Ilir. Po. Koan. Ah, është i këndshëm. Nuk është keq. Nuk është keq. E tharë si emër e kisha vetë për vetë, e cikë se nuk e kam vizuar, do më thënë asë i me emri Koan. Koan është emër Ilir. Dhe se më shumë maskullor. Është i bukur. I skurtër, Koan. Po nuk e di ti ke në plan për vete për një bebë afër që mos të ta marrim ty. Po s'ka që të unë e kam dhe një tjetër, më të mirë. Po të të gjithë të duane. Ose vendosja një... Koan, ju përqen Koan? Koan është i bukur. I bukur është, po. Emër shqiptar është. Unë kam një emër më të bukur. Jepi të lutëm. Andrea. Andrea? Si ta themi? Andrea? Nuk është... Edhe jo. Nuk është ashtë kesh, jo. Po mund të bësh pak më mirë. Fertison. Ose bitës të të bëmë. Jo, të e mëna të libra dhe pra. Oke, koa nështë. Jemi të koa. Jo, ju të dytë, që farë kemi me duar? Të them të drejta, ne kemi lënë, unë e kam lënë Vlashentit në dorë. Ta zjedhi imrën, sepse unë fillova t'jepja ide për imrën në fillim. Në fillim, në fillim, dhe kur jepja ide, t'ishtë në gjithë kështë, oke. Jo, oke. Do përse një imrë që unë dhash në fillim fare, ka shënë Zahir. Po, Zahir, ka shënë Zahir dhe të gjithë ishtë në kështë. Zahir, jo, më më bëqenë. Duke të shu emër Afrikan? Zahir, po, është Arab, është emër Arab, faktikisht. Emër Arab, oke, Zahir. Po, më bëqenë tingëllimi më tepër. Po, Vlashendi zgjodhi. Ka një problemi është, e diqa... Vlashendi ka një emër të shumë të bukur. A, thua e. Vlashendi ka një emër shumë të bukur. A, më, a, do të thua. Kush, kë, në, unë kam shumë emra. A, më tani, thua. Nga të tyra, dojnë, në thamë, zhjetë emra. Ka një emër shqiptar shumë të bukur. Po, kam një emër shqiptar që mund t'ja falë kujdo që ka dëshirë, sepse kam dëshirë që t'i gjenjë një emër që funksionon në gjithë botën, dhe kjo nuk funksionon në gjithë botën, që është Qartë. Qartë. Qartë, si me thënë qartë, në shkodranisht, po shumë në gjithë. Qartë, qartë. Lidhje me Kinën, Shqipëria. Pse nuk e vini? Ti ja vendos një emrin djalit Vladojni. Po, ishte një që na tha. Ka shumë njerëz për këtë. Vladim, Vladojni, Vladon, Vladim. Paskim. E kur të pyet djali, "O ma, po pse ma vendos emrin Vladojni?" Sepse Vlasen dhe Dojna. Ose Dojn Vlad. Dojn Vlad. Del kështu si rus, si emër rus. Po, në kështjellat e Rusisë ky emër është shumë interesant. Në kështjellat e Rusisë ky emër ka një histori shumë të bukur, sepse mbreti i Rusë në atë kohë, trashëgimtari i carit madh, merr nusen e gruas së mbretit. Dhe ajo kishte një problem me hallën e vet, me hallën e vet, në gjithë historinë dhe ja vendosi Dojn Vlad. A kam lexuar këtë historinë. Po, e kam lexuar në darkave gjithë bash. Nëse romanti është për shaka, po. Dojna. Ti ke një gjyshe? Shumë të mirë. Që unë e përshëndes gjyshen e Dojnës, sepse vërtet ti jevi pozitivitet që nga rrjetet sociale ku ti je nxjerr. Çfarë kërcitet ka dhënë gjyshja? Për djalin? Për djalin, sepse ti do bësh nën. Çfarë kërcitet ka dhënë? Tani gjë e parë, njërën e u lumturuam shumë që ishte djalë, për faktin se ne jemi familje gocash. Okay. Do me thënë, ne kishim një matriark shumë të fuqishëm feminist në shpi, që gratë dominonin, sundonin dhe ishim të shumë ta në numër. Edhe në fund erdi aji. Kështu që erdi aji. Edhe djalë e shpatë, kjo? Si të u historim, o gjithë. Kështu që erdi aji. Gjusha, kam përshtyve si çdo gjusha shqiptare, gjë e parë që u kujdes për mua është për ushqimin, që apo ha, këngre mjaftu shumë, du t'hash për djalin. Oke, mirakosë të shumë gjusha, oke. Për ushqimin, po. Pastaj për pjesën tjetër, thot, mos kemi reaktiv, vetëm linde, se ne do jemi aty të koka jote për të një muar për çdo gjë. Vetëm linde. Vetëm linde, vetëm si dhe në të jetë. Sa të mira e gjusha. Sa të se
ty. Sa të mirë e gjyshe. Po prap, ta lindës nuk është të ashtë një punë e vogël. Provoj e thua e gjyshe së njerë. Vetëm lindë e ti se rrisë unë. Me qënë se të pak shumë. Po në i këshilë tjetë, sfra ka të në gjyshja? Gjyshja është një person që është shumë... është shumë e saktë, si duket në rrjetet sociale, është një person i cili i jep gjithmonë ato këshillat shumë të sakta, bëj këtë, bëj atë, shumë praktike, shumë lakëm në tokë. Nuk është nëse pret në një gjyshe nga këto që japin. Gjyshe do bëhet stërgjyshe. Gjyshe do bëhet stërgjyshe. Ka lindur një problem aktualisht në familjen tonë, sepse mami im thot, më falë tani, djali si do thot, se nëna do më thot mua, po qa do i thot nëna dhe gjyshes tënde. Nëna dy, nëna tre. Po, shumë. Nuk do ndani këtu. Me sa nëna. Si ato opcionet. Po, shumë bukur. O të ketë nëna plotë se... E vërtet. Mi për embesa kemi fuqi të bëjmë. Është shumë fat. Është shumë fat që gjysha dojë nësë ka mundësin që të shojë stërnipin. Po, gjysha më falë, si ka emrin gjysha. Lere gjysha dojë nësë, si ka emrin gjysha. Gjysha ka emrin Inaet. Si? Inaet. Inaet? Po, po, ja bëjmë qikë më të lezeqë, mi themi Ina. Ina? Ali gjyshe Ina, ajde. Ku je për kafe me Inën? Ali gjyshe Ina, bravo. Po mirë, dojna, të lutem, do më të thua është pak, si e shef Vlashendi si baba? Vlashendi do jetë një baba suri përkushtuar. Me si e shef ti, se dija i si do jetë, ti si e shef. Ajde, do jetë baba i përkushtuar, ajde nuk do dali me qumat. Ajë dori me djali. Se ty tani do të ndryshoj jetë ata, kire. Si e shef ti, se dija i si do jetë. Unë e shof shumë të rep, do jetë rep me djalin. Fua, jo, më së duket këtira. E di që kam imaginuar gjithmonë që Vlashendi do ishte një baba shumë i but me një vajz dhe do i toleron të gjithdo gjë. Unë jam sigur që ne po të kishim gotës, Vlashendi do thoshe bëj babë qatë dush. Më në duket e kundër të. Kurse me djali di që dhe e pak mire. Shë i momenti hormoneve të shë. A, po, ishte i momenti që ne po fisme. Qa pozitive, ishte i momenti që ne po fisme. Ej! Po, Vlasen. Po, e sigur nështë do ndroj shumë Pelena. Me gjithë qef, do e më i lukë. Do e bëja përna go. Po e bëna jo. Do bëja përna. Do futesh e me frym aty, po, ha? Do shta do mbyllja hundën me nja dy tapa, po, do shkuja. Dhe dje ki sytë plak dhe hundën bëja. E si punë e qepës, bëj prova në qepës. Edhe burat qajnë. Po mi, ti Vlashen, si e me ndonë dojnën? Sina. Si mamaja e një djali. Në drejten, kam përshtime se dojnëa do jetë me shumë fatë, sepse do ketë një... Do i njaj komplet njerë, po e them që tani jam i sigur që të verifikojnë masa mujsh. Se? Jam i sigur që do t'i njaj, edhe si natyrë, edhe si sysh, presoj. E si ftyrë dhe si imarë, se me thënë drejten dhe shi... Po, normal. Vje keq për vetën, po... Po dhe ti do të gjarë, në një jetë, po... Po dëna, dëna... Shiko, sigurisht që... Thuaj fjallë bugre se imi në televizor. Dëna është njeri jashtë zakonëshëm, edhe kur e them këtë, e them se shumë herë më mirë se që të duket. Normalë, ta thash një që është e momenti. Jo, jo, për e kam seriosisht. Dëna ka përqenë një super mamë, shpresoj shumë që mos të shqetsohet, se është natyrë që shqetsohet, që e mersh dhe gjë shumë me pasion, edhe ka një problem, do me thënë është... Një gjë e vogël bëhet shumë e madhe për dëna, sepse jep shumë zemër aty brënda. Qoftë në raportet me njerëzit që do, qoftë në raport me punën, qoftë në raport me çdo gjë, jep shumë, shumë. Nësë kam pa një njëri që jep shumë, aqë shumë çdo gjëja. Kështu që mendoj që më vjen, thjesht do doja që të ruan të vetën dhe unë sa të ke mundësi të ruaj, që ajo mos të shqetsohet. Se frika është problem shumë i madhë për gjithë gjërat e tjera, që mos të bëj shumë të thellë të gjën, po jam i sigur që do jetë mamë shumë e mirë dhe unë me zorë pres të ashof në fakt mamë. Se është gjë, do e shif një vetë qovë se ndodhë që ndryshon raporti nga e dashur në një person që e do, që ti fejohesh, martohesh, bëndë sa gjëra që unë si kësha menu për shumë. Për këto t'i bëja gjitha ditë për ditë dhe për këtë njeri. Dhe... O, zoto vlasë, martohemi bashkë. Martohemi bashkë, lako. Jo, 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 nuk ka shanse. Nuk ka shanse. Jo, zemër të regoja unë azën të lutëm, thua e të rilargë. Dale, apse... Jeni martuar me... U, po, po, jena martu. E di që date jena martu, se edhe kjo është... Po. Me qa date? Me një prilë.
Në 1 prill u martuam. Në ditën e gënjeshtrave. Nuk ka qenë, nuk ka. Sa është super ditë. Unë atë ditë kam firmuar super ditë. Unë atë ditë kam firmuar kontratën me Topin, është super ditë. Besoj super ditë. Ja, dy të mira në një ditë. Ju jeni martuar, kjo ka firmuar me Topin. Okej. Jo, nuk është bërë enkas, duket sikur kemi bërë kështu për të dukur snob, nuk ka qenë enkas. Do të thonë shkurt muhabeti, ata që kishim dëshmitarësh e vetëm ja ditë lirë që kishim për të ardhur për të firmosur për ne të dy. Jo, okay, po mirë, një prill është fani kështu, dhe nuk është klise një prill. Kur e kuptuat se ishit për njëri tjetrin? Dhe që duhet ta merrnit një hap të tillë që të bëheshit prindër. A ishte me plan? Tani këto janë sa se janë tre pyetje. Yeah. Pyetja par, e parë, kur e kuptuat që ishit për njëri tjetrin, para... dhe pasi të mbaroni këtë pyetje, fillon do ju bëjmë pyetje tjetër. Sorry. Aty rip, e di këtë. Mund ta them unë pyetjen e parë? Mund ta thuash. Se është ndoshta më, unë kam pasur shumë vështirësi ta imagjinoja vetëm me një person për gjatë. Okej. Okay. Ndoshta duke jetu jashtë. Ke qenë rrugas, domethënë. Duke jetu kuptuar. Mos i thuaj të gjitha, mos. Okej. Duke jetu larg. Pianist tjetri mo, pianist tjetri. A të ta luaj një këngë? Po. Hajde, ma luaj. Aha, aha, të gjithë. E mirë, ju tash, se kemi djalin këtu, ju ljuta. Nuk thua të gjera, në publik. Në prani të djalit nuk thua. Në vesh të djalit. Jo, edhe nuk e kisha imaginu vetëm që do njitha një person si dojna dhe që ky person do më ndryshon të totalisht perceptim që do kisha për një raport. Të kuptosh që ti je për një person, unë personalisht, nuk mendoj që ka një moment që ti e kupton që je për këtë person. Thjesht e ndjen që për ditë ti do të javësh ti personin dhe e zgjedh për ditë. Kjo është prej dojnës, ta mora vetëm për këtë gjë. Okay. Po, ti e zgjedh për ditë atë personin dhe çdo gjë që të pengon te vetja, kashia ti personit, ti e tejkalon. Edhe është një lloj prove që je vetes se ky person ti këtë personin e do realisht. Unë mendoj se ti duhet të bësh një masterclass, duhet të japësh mësim për këtë gjë. Shkruaj një libër zemër. Me një prill do firmosh për këtë gjë tjetër. Jo, po ajo që duhet jemi shumë vërtet është ne nuk jemi ato çiftet perfekte që nuk zihemi ose nuk kemi përballje. Ne çfarë zihemi? Për çdo gjë mund zihemi. Ishim të në unison për çdo gjë. Ne jemi karakter shumë forta, si unë dhe Vlashenti, dhe përplasjet të rrjedhimisht janë shumë të forta. Kemi mësuar thjesht ti te kalojmë dhe ti harrojmë më shumë se sa të kërkojmë falje dhe themi shikoj se ishte faji im zemër. Jo, kjo nuk ndodh. Thjesht keni vendosur të jeni me sklerozë ku zgjeni po. Eksakt. Mirë, mirë. Super teknika. Por nëse do ishim bazuar në ato klishe tipike që komunikimi është shumë i rëndësishëm sepse nuk duhet të zihesh, nuk duhet të kesh përplasje, ne nuk do ishim kurrë bashk. Nuk është ka formula, më thënë drejtën, domethënë Po nuk pati përplasje ta shi qa kod, do rishë aty në divan, thjesht do a shikosh në syve. Ej, sa i mirje. Sa të mirje. A më fale, po të fale, i thot. Po, je mirë, po, a ma the njerë, e di, po je shumë i mirë, pra. Po, bol, më... A ka që këtë sëra s'ka? Ej, unë kurios jam, Vlasjan. A do asistoje tek lindja? Po, po. E kam përku unë, bilës, e di qa? Kur ishte linja e parë, vizita e parë të ginekologu, dhe më thotë, nuk do vishti, më thamu se do iki unë dhe do dalin portale, do fillojnë njerëzit. Pse? Portalet kanë jetën e vetë, ne kemi jetën tonë. Nuk ishte ende publike, nuk ishte ende publike dhe ishte shumë herët. Nëse unë? Ishte java e 4, ishte shumë herët, edhe thonë që deri në muajin e 3 nuk është mirë ta thuash, sepse rrezikshmëria është edhe më e lartë për bebin. Po, syri. Dhe unë nuk doja që, jo, po dhe nga ana shkencore, bebi akoma nuk është i formuar që ti... Nga ana shkencore s'ka, pse se bëhet dhe... Fjala. Nëse do të thënë nuk i dihet se çfarë mund të ndodhë. Do të ta përgënjesh, pastaj do duhet të jepje dhe sarrime të mëtejshme që ndodhi kjo, ndodhi ajo, në rast se do ndodhte diçka e keqe. Kjo unë nuk preferoja që më njëherë të merresh vesh nga portalet. Pastaj është stazania e parë, kisha ato emocionet e mia, nuk e dija si funksiononte, çfarë do ndodhte. Hapse të parën e ke ti këtë? Të parën e kam. Ah, ke të parën. Të parën e kam. Kështë i thash mos hajde. Po ti duhet të zemra, me qënë se... Ma kam bajtur këmë. Duhet të shkosh edhe duhet jesh me kamerë plak. Jo, ma kamera jo, se nuk është në njerë kujtimet më të bukre, nuk janë në për telefonë, në për kamera, po kam qef me qenë, kam qef me qenë. Mendoj që duhet një moment që nuk është se do vi shpesh njetë. Kështë që... Nuk e di. Do të them diçka. Unë jam sigurt që do i bien fikët. Ja, ja, sa pas i bëni që do i bien fikët. Jo, jo, nuk është tek i fikët. Jo, unë do të them një informacion që kam dëgjuar nga çifte. Okay? Që kanë asistuar, le të themi. Kjo është një histori e vërtetë. Mos famë për keq.
nuk dua të të trëm, por ti je në kohë. Vërtet je në kohë. Tani flasim bashkë në kohë. Kam dëgjuar që kur le të themi maskulli asiston tek nuk e shef më veten e vet njësoj më pastaj. Po çak s'ka të bëj fare me ty, ka të bëj me dojnën ta ko. E mora vesh po. Është më kalut ti njësoj. Muhabeti është janë këto çifte që nuk e burri nuk e shikon dot më gruan njësoj si më parë, se ka parë duke lindur plako. E kupton se bie ajo dëshira. Jo, mos thjesht mbaj dorën, fokusohet te dora. Jo, bie dëshira seksuale. Fokusohet te dora, plak linde. Linde. Zemra më ndon. Nuk ndon. Merë si informacion. Nuk besoj se kemi kështu gjë. Mos hajde. Po pra, po ne po të zgjidhe ose ti je të asistosh në lindje ose të kesh një jetë të bukur seksuale. Sa thot Romeo, si ndon. Jo, Romeo, jo dëgjoj në këtë rast, jam nga ato njerëz. Ah, të lutem. Çfarë do zgjidhësh? Mendoj që jam nga ato njerëz. Jam nga ato njerëz me shumë fat. Ë? Përgjithsi kur thonë nuk i mban dot dikujt në një sjetull e kështu, që është gruaja edhe e bukur, po edhe e zgjuar. Unë i kam të dyja. Kështu që jam i sigurt që do asistoj, edhe prap do kem shumë dëshirë për shumë mirë. Për një fëmijë të dytë. Për një fëmijë të dytë, edhe të tretë, edhe të katërt, edhe fizik se keni plane. Po, patjetër. Domethënë që ta sqarojmë për gjithë publikun. Do ta mbani fëmijën. Do na mbaj këy neve. Mirë. Tani ti vlasën ke jetuar në Paris. Aty ti je pedagog, piano jave, dhe tani po jeton në Shqipëri. Midis të dyjave, po do të shikam në një çik më shumë. Je me letra, me letra. Ky moj vajzë. Me letra. Me letra. Sa i poshtë, ore diun ku do dalë ai. Po ti ke letra? E diun ku do dalë. Ti je prit. Ti ke letra ti? Po për çfarë marr kam një prill me? Çfarë mendon ti? Jo, në fakt, me ta të barkun e zika ka shumë gjë. E ka jastik si dhe marigoja, ka mërë biletra. Jo, po fakt, në fakt, dojna, e para ka qeni vetëmi person që unë kam propozu për mërtes, me thënë të vërtetën. Po ishte vetëmi person që kur në e bëra këtë hap, se ishte këtë hap për mu, me thënë të rëndë se kësha menu në e. Normal si propozosh do vajzë shdo ditë. Jo, po edhe nuk propozon fare, kushtos? Po. Edhe nuk e kësha menu në e që të propozoj. Dojna më të jo, më të ta mendojmë njerë. Marrim letrat njerë, që nuk e ka malin të martojme. Marrim letrat që të lëvizim, të ikim këte e ndë e mastrim të marrë viza në përvënd e largë. E gjasme këshu. Largë Europës klasë. Edhe, pa ja, pëse e shofim, ku do ikim ne, po. Që i personi nuk i donëte. Unë i thë, po merim ose njerëzit pagu një letrë. Po të ka peskuar o lumat, si se do të koti, o, po. Ka të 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 po. Ajo e dinde që do martoj me ty. Ajo e dinde sakë që do të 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 alur me ty. Ajo e dinde sakë që do ishte edhe të kemision një onë. E kishë bëjt që të kanë. Në beso, me ndorë një mështu. E bëjtësjat. Në shumë lajnë të në, shme plakë. Në shumë që, oke, mirë. Ti ku do jetosh? Ti ku do jetosh? E të mërë shme kjo punë e bëjtësjat. Në shumë që, ti ku do jetosh? Do jetosh tu, apo andej? Se po mundon të rinë serios. Në shumë, ku jeton? Ku jetoni kështu përgjithësi? Ku do jetosh? Do jetosh andej apo këtë tani? Me thënë drejten, me thënë drejten. Në Paris apo në Tiranë? Besoj midis të dyjave. Unë kam shumë dëshirë që t'jemi midis të dyjave, sepse kam dëshirë që ai fëmia të shofi gjëra të tjera që kam mundësi edhe ne. Jo, jo, midis Parisit edhe Tiranës. Ose një periudhë caktuar qëndroj në Tiranë, një periudhë caktuar kur Gjashenti ka një projekt shkoj në Paris, kur unë kam një projekt në Tiranë, kjo ishte idealja për ne. Por Gjashenti tani këtë po e them unë, është nga ato persona që mund të zgjohet një ditë të bukur në mëngjes dhe thotë zemër, sot mund të shkojmë në Helsinki, të jetojmë, së është interesante. Oke, po ti i thua zemër. Zemër, u s'kam qa bëja të zemër. Exakt, është person që nuk është të bënë shumë planë. Po pra, tu e kemi diskutimin. Shkojmë në Spanjë. Do me thonë, për ty, dojna, nuk është se të intereson shumë Parisi. Apo jo? Për momentin, jo. Për momentin me djallin, jo. Kus janë planet? Për djalin shumë mirë është Parisi se Tirana. Janë që të ke mami një rafër këtu, që të mundimoj një qik dhe ato gjyshën, ta bëjmë njërë djalin 2-3 vjetë. Po mirë, tani ti vlasën ke punuar, dy lek i ke mere dhe mami. Po, dojnë se dhe bajnë në Paris aty, se dojnë a pa punuar. Ja, shumë, si dojnë që jeshë muar, me mund pëlqen me jetu. Okej, po ndronë temë, si jam marrë. Jo, jo, e tha vetë, një sekund, Romeo. Jo, jo, një sekund, një sekund. Mua më pëlqen të jetoj Tiranë, tha, dhe ndroj direkt. Më pëlqen, më pëlqen. Më duat të flasim pak për mamin ti, se nuk po shkete për vjerën të lutëm. Urdo!
Ja. Ja. Shiko, merit të dy anë bajan dhe. Un kam zbuluar humorin e zi me vjerën tim. Okej. Okay. Ka jo. Vjera okay. Ime është super njeri, ku të thot, me thën të sot për shkakun, sot a di kur ishte dje? Nuk e di po, ndodh gjithmonë. Dje më ka puthur për të farën të dyja faqet. I thash çka ndon? Se në përgjithësi vërtet, në përgjithësi. Na morë fytyrën, na morë. Unë nuk gënjej si natyrë, po është një person që ta tregon dashurinë ndryshe. Nuk është tipi që vjen të përqafon, të bën leda. Por e mirë, mora vesh, po merri çon në Paris këmbë të dyja. Jo më i marr. Me çfarë? Se... Po, mund i marr të dyja ti çon në Paris, unë jetoj në Tiranë. Çfarë rëndësi e ka çfarë bëhet me jetën tënde? Nuk ka rëndësi çfarë ndodh me jetën tënde. Çon në Paris ata. Ti mund të shkosh në Norvegji të punosh ndërtim, në aeronaut, gjithë vëlla. Okej, okej. Lere piano, në haroje. Në fakt, ka qenë shumë e bukur që una, sepse në propozimin për martesë ka qenë dhe mami ime pranishme, bashkë me motrën. Ka qenë, oh, po, ka qenë një histori e rrezikshme, sepse bëj fjalë për ditëlindjen time. Këm ka propozuar një ditë para ditëlindjes. Që thash për dorë. 8 janar. Për dorë. Nuk është unë ju shija ju 24 orë 24 në Big Brother sepse duhet isha në emision të dielën në Fan Club. Po edhe kemi qenë. Më thot Blashenti. Po kemi qenë larg ju kemi pa. Se edhe kemi Exact. Dhe më thot Blashenti që të lutem, hajde shkojmë për ditëlindje në Barcelon. Rim vetëm një natë, s'ka problem dhe kap emisionin të nesërmen. Unë thosha me vepa, këtë tani do të më qenë Barcelon për një natë, unë se kuptoj, do më thënë qështë mua dhe... Se ti si bërë logaritë që do të propozonte? Jo, fare. Jo, kemi lëviz shpesh. Ne kemi lëviz shpesh kështu. Unë në celularin tim kisha një folder me foto të unazave si doja, që kisha gjithsesi aty në celular. Ja kishe treguar? Ja kishe treguar. Jo, me stil. Po, para tre vitesh. Mos e shiko, mos e shiko çfarë. Po, mos e shiko këtë sa bukur çka. Mos e shiko. Kjo nuk të pëlqen ty, por mua më pëlqen, po ty s'ka gjë, edhe nëse nuk të pëlqen. Ti shkret i ti. Okej. Ta shkoj unazave. Më thot. E ka tandisë gjysmë njeriu po ta shikoj. Nuk është mirë dritën duar. I pritën duar djalit. Edhe më thot, shko në Barcelon për një natë. Qa unë, po ku qa ka, që më ndurë kam të, shko në Barcelon për një natë, shko në... Mirë, e them unë, po jo vetëm, thot. Me mamin tënde, me motrën tënde. Ta është ishë më bëjnë gjithë gjithë bashkë. Edhe, ku i provozove, më? Ato i donte që ti kishte dëshmitarë të situatës dhe të ndimonin me gjithë organizimin. Me planin. Ku në qëfar vëndi në Barcelon? Kazabatlo. Te posta. Kazabatlo? Ua, seriosisht. Antoni Gaudi. Antoni Gaudi. Sa super arkitekt është ai, ëh? Ma po ku brenda apo aty poshtë? Në Tarasin, edhe në Tarasa lart. I kisha thën Lilit, mamit Dojnës, që shikoj, do shkojmë këtu edhe Mikit që është motra e Dojnës, që ishte, domethënë bashkëpunëtoria ime më e mirë. Okay. Se para më dështoi pak. Dhe këto duke ecë, duke bërë shpejt e shpejt kështu atë. Po çfarë ishte? Ma përshkruaj pak ditën, natën, si? Jo, ka qenë ditë dhe e bukur ishte që ne po nxit po kishim me hapa normal, po shihnim sigurisht atë pjesën e brendshme të Kazabatlo. Po ecim shpejt edhe ky ngjiste një shkallë me një nor. Unë tani duke thënë. Dhe mami im tani që i thoshte, çfarë ke pse nuk ngjitesh më shpejt? Ngjitu pak më shpejt. Çfarë duke bër? Edhe unë që sikur nuk i kisha thënë përpara që. Po prit më prit. Po se do shohim çfarë vendi ta bëjmë, do marrim një çik kohë. Që që mereni qik me mua betë, sa të shofun të sondoj qik situatën, a në katë para, në katë dyta, në katë treta, të kuzhina, si për në taraca. I që fare. Po pse pikërisht aty? Ikim, ikim. Se dojë ti propozoj pikërisht aty? Ka lidhje me ju? Po sepse... Barcelona është një vend që ne duam shumë. Po. Keni qenë herë tjetër aty dhe ju ka pëlqyer. Po. Barcelona është një vend që ne Sagrada Familia për shumë mua. Është një nga vendet që unë do kisha jetu Barcelona. Edhe kështu që edhe përpara se të, domethënë para shumë vitesh kur e kam parë herë të parë, kam pas shkuar shumë shpesh. Në një herë më shumë njoh, më mirë njoh Barcelonën sa Paris. Po pse nuk i propozoj brenda Sagrada? E mendova dhe këtë, problemi ishte që në Sagrada ka shumë njerëz gjithkohon, kurse në Batlo, në gjatë para ditës ka më pak njerëz se nuk parashkojnë njerëz, edhe më tepër e frekuentojnë pak më vonë ose në fundjavë. Dhe unë gjitëm sipër dhe e kapëm dorën e dorës, me dashme bën nga këto këshu që, ke përre, ulesh në gjunje. Shkite, re? Edhe unë, hajde bëjmë një foto bashkë, i thëmë, hajde bëjmë një foto bashkë, edhe kjo, qa ke, mos ma kap dorën si ka të unarëm, të të më qarë, qa më bën këshu? Edhe? Ti si as tipi. Po jo më i dhe... Po falë, kështë marrë dorën, ma kështë bën këtu, kështë hajtë pozojmë. Unë nërko i ka super emocionumë, se s'po dira si me a thëmë. Se edhe ulen në gjunja, bro. Ja me këto fja, do të martohesh me mua, bro, po. Edhe? Edhe që të thashtë? Ulen në gjunja. Ulen në gjunja. Ulen në gjunja dhe kjo këshu,
Ne kishim gjithë turistët përpara, domethënë ishim mbledhur po, ishim mbledhur aty, ne ishim te terasa, ishin gjithë turistët që po na shihnin, ngjashin ishte në gjunj dhe unë në atë moment e kisha gjithmonë ndërruar që do doja një propozim shumë madhështor. Aty e kuptova që nuk e doja madhështor, e doja privat. Eksaktësisht në atë moment. Se se vuren sikleta njerëzit, po. Je shumë siklet. Edhe djeva shumë siklet dhe isha, domethënë ishte një miks emocionesh mes sa qef po më propozon. Dhe o bobo, gjitha njerëzit po më shohin mua, tani ç'a duhet bëj? Dhe ata njerëzit ndërkohë që ishin shumica të gjithë të huaj dhe nuk kuptonin asnjë gjë ç'a po ndodhte. Propozimin e kuptojnë ata. Po ti, the. Po jo, po ato pushin një djalë me me këtë turizëm. Po kur e put? Po, po kur e put? Ja, ky është problemi. Po ti jo, se kur jo. Jo, jam kurioz, sa i the, the po? Unë nuk thash asgjë. I the po, jo. U thjesht u bllokova. Dhe ngjera aty për një 5 minuta dhe shija kështu dhe këmë shite mua. Unë shija këtë dhe thoshte zemër, më thoshte. Dhe kështë këtë Mos, a? Më thash iku. Ka që pak. Nuk të tha, po. Ka që pak. Pas ta erdi dhe më puzi, po. Pas 5 minuta. Njerëzit e kuptuan me puzi. Po, të regojnë atë historinë tjetër që erdi një buri shëndoshe dhe tha, qovo, qovo. Të regojnë agruaj e vetë, budalaj. Në ishte motra ime që mundoj të bëndë rolin e animatorës, që pasi unë ishi se djesë, dhe i thosht atyre duar të rokisë, të një ajte pyllim. Ua, zotin me. U emocionova, ngriba. Seriozisht ngriba. Okej, unë mendoj që ne ta mbyllim intervistën me këtë historika ishte bukur edhe ta lëm këtë shijen tuaj të na mbaj gjatë gjithë emisionit. Me këta, eksaktisht. Po, me këta propozim në Barcelonë. Se ty nuk të pëqenë si historikë, o do dojë të ndërsoja? Ma pëqenë shumë bëndi që. Isa probleme do kesh me dojë në t'i vlaji. Ja, asë njerë nuk do dojë të ndërsoja. Jo, duke i ka pëqyër mos i propozime, kutonë? Dhe që pak nëjë qërë më plakë. E ka nga hormone. Do të Sagrada, kotë validhje. E ka nga hormone. Jo, jo, jam shumë lumëtur. Ja, jam shumë bukur. Bires, ja këshiloj gjithën që qofë se dunë me shku të Sagrada, mos shkoj të Sagrada se është lëmsh. Êshtë lëmsh. Jo, jo, unë jo themë, propozoj një Sagrada se është fantastika. Po thuaj a vete si, mos ja thuaj këtyre. Po, po. Okej. Okej. Doa t'ju themë shumë falënderit që erdhët. Jeni shumë, po shumë të bukur bashkë. Shkof sa më mbarë lindja. Vendosini çfarë emri të doni përveç se emri tim. Dhe dhe Romeo më t'ju shkonde. Jo, jo, Romeo, Romeo. Ju falenderojmë shumë që ishi të pjesë e emisionit e që jam pa fund. Edhe pa tjetër që inshallah po bënoj kështu baby shower të vinë dhe në të kjo. Se do vini? Po pa tjetër, veshëm e të bardha. Pa tjetër, pa tjetër. Fakti kishtë temë, ne kemi Rose Bocell. Rose Bocell? Unë Rose, vishëm kjo vishët Bocell. Ska problem fare. Shumë mirë. Se bardhat mbajni, mund t'i vishni që të vini më përpara në Zafest, që do bëhet në Shkodër për edicionin e 6, 28, 29, 30 korrik. Ti më thej që dëshëm e qenë kala. Në kala në Rozavës, Shkodër. Romeon do të amajnë me vete. Mua po, më livni edhe më mbanja. Më livni. Okej, ju falenderoj shumë që ishit pjesë e emisionit tonë. Edhe ju uroj më të mirat. Vërtet, gjithë të mirat dhe të shkoj zdo gjëmbar. Falenderoj. Dhe... Kalëm një hapësir shumë të shkurtë publicitare dhe këthejmi në pjesën tjetër të emisionit me Rai Strefi. Falënderit. Falënderit që ka zgjuar dhe në këtë puntatë të fundit. Falënderit që e doni Donaldi mbi gjitha se atë kemi me rak. Falënderit, shumë falënderit. Çka të kemi jashtë mund ky? Ose vit mund ja. Okej. Dhe është momenti i të ftuarës së fundit, jo vetëm të këtij emisioni, por të gjithë sezonit. Ta prezantojmë? A jeni gati? Eraj Strefi!
Okej. Jemi me erën si të suar të fundit të këtij sezoni, era të falenderojmë shumë. Hajde përçafojmë të bashkë, përçafojmë të tre. Gati? Po do ta ngrim edhe një këmbë, ta ngrim edhe një këmbë shumë ato që ngrihen këmbët. Jo, kështu mbrapa. Gati një ditë tre. Gati kështu. Okej, sa lezetshëm. Do kënaqemi, okej, mirë. Kjo është një super emision, do jetë një super intervistë. A je mirë ti? A je mirë? Shumë. Je okej? A ke vap? Jo. Jo. Nuk ka vap. Nuk ka vap, vajza, shumë mirë vajza. Është vap, është vap. Dhe ka që jemi korik edhe është gati mes i verës dhe ne duhet ishim në plazh pushim me... Po të më mirë t'jesh me ne se sa në plazh. Më mirë t'jesh me ne, të lutem. Të lutem, më se kuptush me kjo gjë. Shumë a bukur. Okej. Okej, unë them ta ulim erën, ta reatojmë. A do t'ulesh, apo do t'rish të këmë? Ha? Se jo. Ulemi. Do ulemi, vazhdojmë një intervjist të lezeshme me erën. Pasa kemi një super performance, pasa kemi dhe një loj prap të lezeshme. Do jetë një super emision, era. Mund të ulesh. Do prap por me era i strefin. Nuk është rastësi që ne jemi më të mirët. Hopra fol! Për kë po duar trokis një ju kafsh? Për kë? Për erën? Yes! Po pëse, më dalë një sekundë, mëse. 12 javë unë isha më i bukri, më i miri, më i ylli. Nuk jam më? Oke, një era vjen dhe ta merë gjithë të këshu me asë nga fundi. Oke, shumë. Sorry. Po... Edhe... Dhe reagimi erës si është vetëm që sorry, I'm sorry. Unë jam yll, jam stari këtu. Era, po si e? Shumë mirë. Je mirë? Fabulous, shumë bukur. Okej, si fillim, ne të falenderoj që pranove ftesën për në emisionin tonë. O, falenderit edhe juve. U bërë gati... Sa vite u bërë padal? Padal? Po ndoket një 6-ta. 6-10? 7-10? 7-10, mo! 7-10, ok. 7-10? Kusë është arsia? Pse nuk delti? 7-10 a me imaginosh, Donald. 7-10 era i strefi pa dal nga shpia. Pa dal nga shpia. Jo, no, no. An ekran. Ekran, fajn. Ok. Ndjes. Ndjes. Kusë është arsia? Kusë është arsia? Por nuk është diçka që mund pëlqen shumë e bo, me thonë drejt intervista. Po diqysh ja kam fansave i detyrona pak me mpa dhe qush folje, qëfar personaliteti kam, jo veç tuk këndu, tuk kërcy, me mjoft pak, shtu mu konektu ma deep. Oke, ka drejtë, se po, në përgjithim, ndodh me artiste që fansat e artiste, i përqen artistin, por janë shumë kuriosit të din opinionin e artistit, të flasi pak për jetën e vetë. Në njëra si fleset, në njerëzit ju merë mal, i merë mal i dhe të din se si flet. Në këto? Bashë, qëfar fjallis gjithë, i përdore, që shi rëndite. A të përqen si flet, mo, o ti fan si erës. A të përqen si flet. Që shpo keshe, shumë njerë të komentojnë që shpo keshe. Oke, normal si qesh, po mirë mos si qesh, bëse se ti duhet a keshë në për TikToket e tua në për to rjetet të tua sociale, apo jo? Ke video në për rjetet sociale, bëse që qesh? Jo, dhe shumë. Jo, dhe shumë, është serioza. Oke, serioza. Mirë, do më shuaj që kure se mua për të outfitin tënë. Po? O qëfar është kjo, se e ke... E ke bërë shumë si trendi këtë, oke? E ke bërë shumë si trendi këtë. Yeah. Qëfar është kjo? Very trendy this year. Oke. Pink është gjyra me preferume, kështu që edhe dzidza, ku do që shkoj, kom qef me lonë dzidza, kështu. Oke, nice. Si tek... Po, dzidza lëshojnë vetëm zanat. Zanat e mali lëshojnë dzidza. Ti beson tek zanat? A beson tek zanat? Wow.
prindë të mi kam pas për pak me malon emrin Erzana. Erzana, okej, nani. Pas ka diçka të... Pasaj, do të diçka që Niku ngeli vetëm mëra. Okej, mirer. Si që thamë ti ke gati 6 vite, 7 vite pa dalë në një intervjistë, ne do një bënim disa pyetje. Pas lancimit të këngës Bonbon, që ishte një super mega hit ndërkombëtar, që do një, kjo do një Duart Okirio. Thank you, thank you. O bërë, po. O bërë pjesë e kompanisë muzikore Ultra Music. Po. Po. A të ka hapur më shumë dyert Maria Pjes në Ultra Music? Po, më ka hap shumë dyrë. Bashkëpunimi me Ultran më ka mundësu me punu me po muzikë në për famous studio, shumë famshme si Metropolis, Westlake, Los Angeles. Ke qenë të kjo e dyta? Të kjo studio dyta, ke qenë? Westlake, Los Angeles, po. Super, bravo. Michael Jackson ka punu e tjere tjere. Kom pas mësi me bashkëpunu me shumë artista famous. Eksperienca shumë mira që më kam bo më një artiste vlerësume dhe që kisha pas qef krejt artista shqiptoa në herë me përjetu atë ndjenë, së është special mu globalizu në këtë industri. Êshtë mas fiduse, po është shumë e veçantë, më sënë shumë. Dhe kom su edhe onë shumë. Normal, oke. Ja. E kupton, unë mendoj, personalisht, që ti ke në krasim nga këngëtarët e tjerë shqiptarë, flasë dhe, sepse jenë ndërkomtare, letë themi tani, ti po argjon konë me Donaldin, e kupton? Ti argjon konë e jetës tënë me Donaldin. Dhe kjo është problem, ti nuk duhet a bështë të gabim. E din qysh. Te edhe Donaldi jeni shumë special, se di, apo? Po, shumë nice. Ok, falenderojnë. Të falenderojnë me ras, kësoj. No, you guys are cute. Pak spicy jeni, po... Pak spicy, ok. Spicy për të gjithë ju që nuk e dini të flisë një anglisht, është buk me gjallë. Po. Gjallë, po. Ok. A është për një me? Jo. Jo. Jo, ok. Ok, era ti e këngëtarja e pa shqiptare që këndon në himnin në kampionatin botëror në bashkëpunim me Will Smith dhe Nicky Jam. Po. Si u bëre pjesë e ati bashkëpunimi? Jam shumë ndërru me... E si ishte Will Smith nga afer? Si ishte nga afer? Qëfar e rënë bante? Jam shqiptarja e parë që këmë bo histori me World Cup 2018. Ok. Për mu është... Bravo. Shumë begë. Jam knaqë pa fundë. Will Smith e amazing, si më najt me juve, me Will Smith e në Nicky Jam. A të tha dhe ty, keep my wife name out your f***ing mouth? A të tha dhe ty? No, ka shumë i sjallë shumë. Edhe jo mi shumë e apët. Lime, në BBC, në CNN, era i srepi thot që Will Smith nuk është ashtu, është i sjallë shumë. Bravo. Ekstremit, i sjallë shumë, e krejt njerës të stilë tepër mirë, as pak arogantë. Shumë sweet, po për ndryshë njerës të kanë qefë nështë ta me di që shkom ardë dërit e World Cup. Po, bra, si shkove dërë aty dhe në shpiko pak to emocionet e para? Po, ka qenë një loj auditimi që është do ashtë mu përgjith mes 30 këngëtarëve, një këngëtarë që e kënon atë këngë mas mire. Edhe, tash po mund është me marë me menë kur më ka zgjith mu sa e më gëzu. Lejbli kur më ka thirë në fillim më ka thonë, apo do në mu po pjesë e World Cup, unë qërë s'po du, of course s'po du. A është pyetje? A ka kështu pyetje? A ma më tanë... E marë. Më tanë, mos t'u gëzo shumë. Mos t'u gëzo shumë, sepse është një auditim me shumë konkurent. Sa konkurent ishi? Diku 30. Sa? 30? 30? Po. Wow, okej. Edhe thanë, mos u gëzo shumë, kjo është një mundësi për ty, po duesh me kalu si test, si provë, edhe ole i dhash maksimumin e talentit, energjis, kreqa po ata, do me thonë. Po si ishte auditimi, ti shkoje dhe ata ti jepin këngën dhe ti e këndoja? Ata ta jepin këngën, ti shkonë në studio, e në qizën, edhe zgjedhët maj mire, shumë thjeshtë. Oke, kush ishte pjesë e kja auditimi? Unë e punova në atë këngë gati 12 orë.
Dymeton? E perfeksionova shumë, po. Okay. Edhe e manifestova, e besoja... edhe në pak punova edhe me trunin, kështu me manifestu, me... Normal. Me tërhek, me besu, po, kam e qenë pjesë, kam e qenë, kam e qenë, edhe ndodhe, edhe ndodhe. Dhe ndodhe. Okej, dhe kështu, kështu bërë pjesë. Okej, kure more vesh që ti ishe përzgjedhura. Po. Çfarë mendove? A mendove që unë ja futa gjithë dhe tani? Ha? Jo, nuk, në atë moment... A ke këtë ndjesi? Kërë fiton diçka? Absolutisht nuk mendova me ego, sepse mendova me atë ndjenjën tem ma të mirën, ma të thellën që kom rana, që mu realizu një andër e pa kapshme shumë e madhe. Dhe, jo, nuk mendova me ego, mendova me knatësi pozitive, definitivisht. Okej, dhe pasaj, ishte pjesa për... Pasaj ishte pjesa... Pjesa performansës. Si ishte të performoje në atë hapjen? Si ishte të performoje në Rusi, në finale? Po njerës të më pysin. A ishte ftoft njerë? A ishte ftoft? Jo, që shme qenë ftoft... Si mund këtë ftoft era, a ishte ta me njerë? Sa shumë njerës ka pas në aksal. Ok. Edhe one... Si ishte? Si ishte njerës doj me ditë se që shka qenë. Se 2 bilion shikus nga kanë qyrë kështo me TV me krejt. 2 bilion, all around the world. Audienca shumë e mirë. Për duhet roket, love it. Puna jam është me dojnë skenë, me knu, pa marë parasysh sa është madhe audienca ose vogël, kështu që ndjenja nuk është që ka qenë shumë special, nuk ndryshon a ka ma shumë njerëza ma pak, po që kam i ka dhez ndjenjat shumë, ka qenë supporti shqiptarve, reagimi t'yne, krenaria, njëra që shu emocionojshin ata për mu, edhe kjo është njësja me e bukurë bërë, është përfjel të onë shumë. Super emocioni. Edhe... Saj që me një moment e bona edhe Shqiponjën ashtu se ndjeva, edhe në patriotizme. Oke. Edhe ke moment i bukur shumë, po më thanë me hek për Instagramet, tu është me fshi Shqiponjën, se është lëvizje politike, nuk bënë këtu në FIFA, me bo lëvizje politike. Kur sa thë atë, thënë atë FIFA-s? Po. What? Kështu që mu me lëndoj pak ndjenjat. Ti shfar i thevë, të thaj, i shave, apo jo? I the o të të... Me të thonë drejt, a përdo me në tërgu drejt? Jo, përdo të kështë ideja të vlasin drejt. Me të tërgu shumë drejt, une u lëndova pa fund, se unë i va pak e diskriminume qajta dhe thash sebre. Din, pëse s'moj më konkrenuare prej ka jëmë, qka ka gabim këto? Po t'lutna, nuk bën lëvizje politike, ka shumë shtetet involvume, stane, u munova me kuptu. E hoqe foto vëse? E hoqa. Gjithë të si, ndjenja ka qenë ma me rëndësi. Po tani foto në kepshi komplet, nga Instagramja, për kepshuar të arkivat. E ndjeva kulminacionin e lumëturis, kështu që më ndej spatë për mu shumë rëndësi, foto jam e mbet aty. Për më ndej mas një vitje kom qitë prapë. E kepshi, po bra, së thashtë, e ke pas të arkive dhe... Ja, ja. Shumë e. Dakot, okej, plasim pak për tregun ndërkomtar. Po. Si ka qënë për ty rukëtimi në tregun ndërkomtar? Sa vërstirë ka qënë për ty? Kush ka qënë vërstisit më të më dhaja? Tregun ndërkomtar, qa që sa është special i mirë, është edhe sfidus, sepse është i madhë shumë. Dhe me thonë, në tregun shqiptar, dalimi është që ti mundesh me lëndësu kangë gjdo javë nëse dënë. Në tregun internacional merë shumë a shumë ko, rjeti është ma i gjerë, dhe gjithashtu dhe kontratat e këto që është jetë juridike e bojnë ma të shtirë për artistin me qitë kongë ma shpeshër se me zgjerë cilat donë mi publiku me qenë original. Sepse ndryshe nga tregu shqiptar, për gjithë ju që nuk e dini, ndryshe nga tregu shqiptar, jashtë në tregun internacional funksionoj me kontrata.
s'mund të dalësh ti dhe të këndosh çfarë ke qejf ti. Po. Edhe kjo... Kjo është një pjesë tjetër që... Që ty të bënë të, të mendojsh një, le themi, po. Po, kështu që mu mërë pak kohë një pauzë që e bona, se pikrisht deshta me ndreqë këtë punë, me ndoa tregun shqiptar prej tregut internacional, që me mujtë me qenë e lirë në muzikën Shqipe, edhe me vazhdu gjithashtu edhe në tregun internacional në metodat e veta. Okej, po. Po, vështirësia me madhe, kush ishte? Përgjithësia. Vështirësia me madhe. Vështirësia. Vështirësia që ndronë pikrisht aty që duesh më këthy pak edhe në biznismene, jo vetëm artiste, sepse duhet me folë shumë, me labelin, me komuniku shumë, edhe me diskutu a ka mundësi këtë kongë. A, duhet një menager e mire vetës, po. Absolutisht, absolutisht. Nuk mi afton veç të këndosh, po. Nuk mi afton veç vetëm e qenë artiste. Po mire, kuptushme, erë më tregu diçka, a ka pas gjelozi nga artistës shqiptarë? Po në është ta dhe ka pas, nuk është që s'kom dje, po pozitive është ajo, nëse une kom inspiru dikon, mi ndjek hapat e mi, ajo në funditës është pozitive për mu. Qfar për qizje, o zot! Okej, e di që t'ingloj pak si diva, po... Unë e pekqyre kështu... Unë ju kam inspiruar bitches edhe psst, ja përko. Në aspektin pozitiv, mu më bënë muni mirë. Okej, po artistët që t'kam bështet më shumë jashtë, kush kanë qënë? Artistët internacional, kush kanë qënë që t'kam bështet? Ka pas artistë që m'kanë bështet, Diplo, Will Smith, Nicky Jam, Katy Perry, French Montana, Steve Aoki, Yellow Claw. Një pyetje kam unë, a po e ndjek Will Smith i emisionin ton tani? Do i shkuar të lutë. Të thirë. Hey, Will Smith. E, po të gjohë, ke kontakt akoma në të Will Smithin? Po mëra, e vjen Will Smith e shpesh të one me pi kafe. Apo një, Romeo? Vërtër? Vjen Will Smith i pi kafe. Kafe në mëgjesi e pite shpja jote? Po, edhe... Ska me zërë që... Unë të gjatë kohë. Dili për shopping bashkë? Po mëra, po pse jo. Ditë gatuaj e? Shumë mirë. Po meri donatin, mereni. Shumë i lezeqëm është ky Willi. Po nga artistët shqiptarë, kur s'ka mështet në shumë? Artistët shqiptarë në kam bështet pa fund, që të gjithë, të fillu prej Dua Lipës, Rita Orës, Ethan Iles, everyone. Bravo. Pa fund. Bravo. Era ti, për para disa vitesh, e thamë ke qenë pjesë e kompanisë Ultra Music, ja? Si është situata tani? Si është situata tani, sepse u përfolë që... U përfolë që nuk jam më, pasaj është, pasaj është, pasaj nuk është, si është e vërteta. A jesë me njerëzit? Apo talësh? Apo talësh ti me njerëzit? Jo, asë pak, unë e halajo më në kontrat me Ultra, nuk kanë ndryshu, kur gjo, përveç negociatave, po kontratën e kemi halajo. Nuk e di pëse ka dojë një lajmë, ashtë të keq informu kushdo që ka qitë qatë lajmë. Je pjesë Ultra Music, akoma? Jam pjesë Ultras, vazhdojmë me qenë me ta për tregun internacional, kemi vazhdojmë me pasë kontratë. Si janë planet? Si janë planet? Po jo, për tregun shqiptarë. Po, për tregun internacional, si janë planet? Në një projekt muzikor për tregun internacional? Po, pa tjetër. Pa tjetër që po, po ne duan... Pa tjetër që po, së shpejtit. Së shpeti është datë fikse, së shpeti është super datë. Ja, erdi, së shpeti. Së shpeti, erdi. Kori gjenë, erdi. Okej. Po është e vërtet, është e vërtet, nëse je në menagjim, le të themi nga kompania Ultra Music, ti duhet t'i pyesësh ata për qëfar dolloj bashkëpunimi, duhet t'i pyesësh për dolloj dalje të ndenë. është e vërtet kjo pjesa? Për shdo loj dojlën, s'kisha me thonë, po për muzik, po, kanë qefë me më përzi pak si shumë. E se di që farë po mendoja, ndoshta i ke pyetur, atë shkoj tek më lërë të flasë dhe ata kanë thonë që po, a ishe emisioni mi ndjeku. E ka që të rëmë, ja, për vete në vete. E kisha dhe të vetja këtë. Për vete në vete, ka që të një rëmë.
Okej, okay, mirë, kalojmë pak te familja, si është raporti jot me familjen? Familja është era, definitivisht nuk kesh me qenë era pa familjen e saj, 100%. Okay. Unë vi prej një familjes të artistave, krejti me artista, prej babit të ndjerë, mame që ka qenë këngëtare shumë e mirë, Nora i Strefi, top këngëtare, përshëndesim Nora, e përshëndesim, këmë studio, mua. Gjithashtu edhe Mita, motra tjetër, artiste, po në backstage, Bledi, vla jam artist në backstage, unë gjithë artista. Okej, raportet janë... Artista me kile. Janë fenomenal, shumë të mira. Bravo. Nështë ta doni me ditë për çka për johëm najherë. Për çfarë zinë, jo? Për outfits. Për outfits? Jo zinë? Se dosht të pa dosht, jemi... Se për outfitin? Në motrat njihemi kështu për fashion që jemi shumë peki, i zgjedhim me shumë kujdes. Po, po, e shumë. Për fatë mirë ose për keqë. Zihesh me Norën për veqët? Zihemi për shambull, pse bleve të atë kostum, pse s'ma le mu, pse bleve ato këpuca, pse veshët, pse deshët. A i bëjnë Norës të veqët e tua? A i bëjnë Norës? A vishni, a keni të dyat e njëtë në mas? Apo jo? Jo, shqër jo më dopsu. Jo, dopsuar. Ishte një kunj për ty, Nora. Ishte vetë vi sezoni tjetër dhe të replikosh për këtë gjë. Okej, Era, ti tani je rikëthyre në treg me dy super materiale muzikore. Okej, që janë në Shqip. Yes. Mos po mendojnë që te ishtë dorë nga tregu internacional? Këtë po më thua tani, e? Që të ishtë dorë? Qëra, për tregun shqiptar, për foljim e spare, se më ka marrë mali, po të thëmë drejt. Mali nga ka marrë gjithve. Shumë. Shumë, oke. U bo një kohë gjatë. Edhe tash që po e vazhdoj, sepse asnihe nuk jem dojlë, po kjo pauza ka qenë për arsye që unë me punu ma shumë në kangë shqip, edhe me bo kontratën në mënyrë që me liru, me mujtë me lansu sa ma shumë kongë shqip. Sa vite pau? Sa vite 2-3. 2-3 vite pau. Shumë, nuk janë shumë 2-3 vite pau? Janë shumë. Janë shumë sepse kom pas kongë shumë të bukra dhe të mira që kom dasht me lansu në vitin 2018, 2019, 2020. Po, s'ka lidhje, prap se prap, janë shumë e lukëm. Pse nuk i ke lansuar? Po, pikrisht kjo arsyet juridike të kontratës, kam prioritet projektet internacionale. A ka ndikuar kjo në gjendjen tënde psikologjike? Paj, normal që ka ndiku, sepse kom pas momentet shtira kur diçka mu më ka pëlqy shumë, një kohë nga jamja që kom bo me komplet energjit e mija, edhe kom besu shumë në ta, por momentin që s'kom mujt me lansu, of course, që është moment i fështirë, nështë ta ka matë fështira të njëtë që i kom pasë. Udna? Jo, ja duke shumë mirë, ja okej, të një po. E kom menagju, e kom menagju. Do me thënë, ti po thua që nëse Donaldi i firmos me Ultra Music tani, do shduket nga tregu shqiptar? Pika në kokë ty kështu. E, ka mundësi që të marrin. Ja, tani po shumë, po i gatje. Po pik kafe 10 minuta me Will Smithin aty të bari, e po shkët firmos kontratet e Ultra Music. Po do më qoj Will Smithin, do më lëmë me makinë aty, sa të firmos, do më marri pasaj, do më beshtë në punë. Okej. Momenti kulminant, kush ka që në karjerën të ndërë? Momenti maj mire, kulminant, vazhdojnë të mbetët bombone. Bombone, jo? Kanga bombone, po, pa tjetër. E, po që i bëta saj këngë? Më ka dhonë epitet tjetër, më ka ndryshu komplet kahjën e jetës, edhe mbetët momenti maj bukër. Ka vëlla, 800 e diqka milion. 800 milion. Po, kushku për 900. A ke fituar shumë të ardhura nga jo? Po, bestra fuja. Të ardhura, ke fituar nga jo këngë? Normal, një këngë e madhe si bombon. O shqiptar, po pse do të di sa le kamo, o shqiptar, a ke fituar?
Po kota se janë 8 milion. 8 milion janë shumë, apo? Po, normal. Okej, unë them ta lëm karrierën dhe flasim pak për jetën personale. Opa. Po, për jetën personale. Si është era tani? Si vjen era kur frym tani? Çfarë ndodh me erën tani? Nga frym, si frym, pse? Çka po dorë me ditë? Jeta jote personale. Po ti dikon po dorë me dojë. Po, a jeni një lidhje? E, po e ditë. Okej, po hëmë pra. Qa e urej mu përgjith kështu me pozë me jo. Po përgjith një osë, që se jetë thua e ponë, që se si jetë thua jo, kush me lejtë? Thua jo, nuk jam më shumë? Jo, nuk jam, jam single. Kështu e urej mu përgjith me pozë, jo, po jo, nuk jam. Oke, mos ishë komplikatit, pra ndaj nuk përgjithet do të me pozë, jo, abe. Oke, që nga komplikatit më duhet? Nuk është komplikatit, I'm definitely not in a relationship. Një, e single. Dhe ishta me thonë diçka ma interesant, për nuk e mërtë kur gjonë mendja. Jo, jo. Që dishpo thomë jo, nuk jo. Okej, shumë mirë, jo. Po se meritona i t'u ashtë po asë jo. Po lere. Okej, era. A ka ndojnë gjë, a ka diçka që ti doje të ndryshojë nga jeta jote? E kemi na një shprejhe nga Kosovartë që thojmë... Ma mirë mirë a pishmënë, se me të me të pikë. A, këtë drejtë. Super shprejë e që. A pe kuptoni? A pe kuptoni? Po, më mirë të të bje pishmënë, se sa me të ngellë pikë. Po. Më mirë në zirë a fiksimi vlasë, se sa ta kesh pikë në kokë. Po. Bare të drejtë. Sa keni fiksime njerë në zirin? Do me thënë ti nuk e shumë pishmanin jetë, jo? Jo, se dyqysh, është pytje klishe që i bëhet kështu krejtve, po dhe përgjigja zakonisht është klishe, krejton jo, sepse nuk do t'isha kjo që isha, krejton që shto, apo? Po komrojnë për fundem që kjo është e vërteta, që për një me, nuk ka pishmanin. Gjithë ju fansat e erës dhe ju që nuk jeni fansat e erës, mësua diqka besoj nga fjalia fundit që era tha. Okej, kalojmë një atësi shumë të shkurë të publicitare për të rikëtyrë me një super performans nga era i strefi! Flasim vetëm pas pas. Milor T. Flash. Milor T. Flash. Caracata, Jimmy Julian, Stiglitz.
ta, ta karaka ta. Qemi që janë shtik dhe që pinin. Frika me feeling on my body. Oh yeah yeah. Feeling a bit naughty naughty. Sexy got me feeling on my body. Oh yeah yeah. In the mood to party party. Ta karaka ta party. Super performancë, Raj Strefi. Okej. Okej. Ke mikrofoni këtu, se mikrofoni këtu e kemi esh. Apo non? Halova. Albana është këngëre, apo jo erë? Albana është këngëre edhe shumë pa e taknatësin që performova këto. Edhe po ka shumë kuptim. Okej. Që e performova në Shqipëri, mas një kohet gjatë që së kom ardhë në Shqipëri. Asë për intervista, asë për koncerte, kështu që Albana ka momenti duhur në këto. Oke, do të lanqosht e emision jo në Albana, du më thëmë. Po sa po e lanqoj, më rëmë, do të lanqosht. Nëse si do t'i bësh, me nëma do t'i bëje në klip tjetër, apo jo? Do t'i bësh në klip tjetër? Ja, kërke klipe. Oke, kërke klipe. Kërse klipi Albanës, si do t'i Albanës. Oke, mirë. Shumë falinderit për performancën erë, ne shijuam pa fund dhe besoj se edhe publiku e ka shijuar pa fund. Do kalojmë në Frikë dhe Delin në Paskajore me Raj Strefin. Me Raj Strefin! Me Albanën. E mos arë që jam Albana. As në Berlin, as Punta Cana. Jam për ty gjitha dordokitje, sara. Edhe unë, po duar të tasë. Duar trokitje erës është këshu. Kave pak, si shë duar trokitje erës është këshu. Bravo, falëzatë. Sa mirë. Hej, apo vjenë në koncerte me mu? Unë në koncerte me ty? Po qa të bëj po erda? Poza, kështu. A, të bëj poza. Falëzatë. Po atë jodër mu? E bende virale këto koncerte dhe tua në bëgjësi. Po. Okej, mirë, atër jemi në Frikë dhe Delirë në Paskajore, është një loj që ne kemi përgatit për të era, është një loj me soca me tequila, dhe loja do funksionoj... Po, sepse në qëfëse e themin e tequila, do plasi tequila në arshitjet, është e sigur. Po. Kemi super influence. Okej, dhe, loja është e tilë,
në për to fletët që janë poshtë tekilës, është pyetje. Keni se cili nga ju keni nga një pyetje, në çdo fletë keni nga një pyetje. Faleminderit. Dhe ju e tërhiqni letrën, okay. Lexoni pyetjen, nuk e thoni me z pyetjen, thoni me z vetëm përgjigjen. Vetëm përgjigjen. Vetëm përgjigjen e pyetjes. E kupton? Okay. Për shembull, mund të jetë shkruar këtu, kush personi që uran më shumë, unë them Romeo. Unë them vetëm Romeo dhe pyetjen nuk e them. Okay. Edhe ti më thua, kush ishte pyetja? Nëse unë nuk dua të përgjigjem ose nuk dua ta lexoj pyetjen, unë do pi tekilën. Nëse nuk dua ta pi tekilën, do lexoj pyetjen. Jam i qartë aftë? Është shumë e ndërlikuar. Nuk e di sa vite shkollë duhet të bësh që të gjesh shumë lëra këtu. Është e thjeshtë. Nëse ti lexon pyetjen, nuk e pi tekilën. Nëse ti nuk e lexon pyetjen, pi tekilën. Kaq. Okej. Okay, okej. Okay. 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 Jesh shumë i qartë, Lauri. Fillo tjera. Ok, do filloj era, do filloj ti pari. Jo, do filloj Romeo. Jo, do filloj Romeo. Po pra, le të filloj se se ladies first. Po, ladies first. Njepi. Ok. Zë do të le zonë. Përgjigjen do të javësh, se pyetje në zemës. Ok, një femër. Okay. Një femër? Më nuk të duhet një emër. Në shot, ha? Okay. Po tjetë emër për një femër. Ok, zuar. Ok. Një femër? Se më nga vesë... Një femër, një shot, që ka që nga dha, Romeo? Ka që shumë pak. Shumë pak në e atë. Ja? Jo, a kishte. Se që që të pyetja. Ok. Ok, mirë. Në rada jote. Ja? Kurios janë të ati... Qëfar pyet ishte e shumë? Jo, vetë. S'ke për ta gjithë të kur. Okej. No tequila for me. Okej, një e përgjigje njërën pasaj? Gjime. Kush? Gjim, fitnessi. Fitnessi, okej. Kush është pyetja? Kush është fiksime e ty momentit? Fitnessi? Po, jam fiksime e fitnessen. Okay, not tequila for you. Being healthy and skinny and that's the new wave of doing it. Kërën dashurim e fitnessin, në vëtëm. Okay. Jam zgjuar në orën 1. Okay, je zgjuar në orën 1. Kjo është përgjigja? Po pyetja kush është? Çfarë gënjeshtre ke thënë sot? Jam zgjuar në orën 1? Po. Kur je zgjuar? Jam zgjuar në 19:00. Okej. E ke thënë dikur, do me thënë që një zonë në një? Me rëndësi pështove prej tekilës. Pështove prej tekilës. Po, sigurisht, sigurisht që pështove. Okej, vazhdojmë. Me zonë një shumë. Dje përgjigje. Përgjigje, se pyetjen e ke ti ndorë talës shumë. Okej. Para një vite. Para një vite? Ama si kalëzaj, qka? Okej, para një vite. I'm sorry, I'm... Më fajnë. Jo... O, që kjo... Këmë e prishë shumë fëtyrën. Mësë më gjironi, please. Jep, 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 jep! No, stop, stop, lere, lere. Ti mund t'a bëshë. Jo, lere, se nuk e... Po së shloj kjo, okej, letëzo vete fillimin e pyrëtjes. Para një viti? Për pare, që ndo ti para një viti, era? Ke një vit pa aksu fare? Kusë e di mëndjet qëfar me ndonja, po jetë poshtë. Se këto asë të më. Para një viti, ju me ndoni shfarë doni. Para një viti, era... Ashtu. Oke. Donaldi? Unë? Po. Oke, po përëtja kush është? Cilin nga antarët e familjes të acarojmë shumë, dhe pse? Po. Acarojmë shumë, të po. Po, Donaldi? Në ndaj, sinqet. Edhe kam dhe figurën e Marius aty para që thotë, falim deri, zla ju. Ma caron në shumë, ma caron. Ma caron në shumë, sepse Donaldi shkën i riu që ankojët gjithmonë. Edhe kush do gjithë shkon okej, prap ka një ankes nga Donaldi që është i pak na që prijetën. Të vdesëm për ty, vazhdo kështu se motivon dhe me. Oh, you guys are so sweet. You are so cute. Yeah, era është strada jote. Ma të rego pak. Sabër.
Pra kjo pytje mu? Përgjigja kush është, pëse pytjen e diskutuar me themi ove. Okej, përgjigja është Donald Trump. Pytja është... Donald Trump? Ma mirë pepini tequila, së shumë boring. Dhe të do pish tequila, kaj, së do të dojës pytjen kush është? Po, atë thëmbë dhe të pini shot. Okej, mirë, pini shot. Pije, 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 këtë sejmë do regullat. Kush është personi ma toksik? Që një, thash Donald Trump, thash. Donald Trump? Ja. Cek, oke. Ndolë një thonë, oke, Donald Trump që nga toksik. Po pëse, e një Donald Trump? Ama sa toksik është ajë Donald Trump, jë? Për zotin, jë? Durohet. E shumë... Ba, më që bërit e darke fungjit. Po së durohet. Oh my God. Oke, rrëdha jo dhe Romeo, Donald Trump. Ti po thua që dhe Donald Trump... Izi edhe boring përgjigje të që e qovani. Oke, shumë shumë, nice, nice. Ti po më thua që dhe Donald Trump do e ndjekin emisionin? Dhe sajmë. Dhe? E thyrëm. Nice. Dhe më në në të në më... Kus është përgjigja? Po të anë me emra, o plako? Po të anë me emra? Po vra? Jo, po staf? Ma se qky, ma se qky. Hajde, tuja, tuja. Se di qëfar pjetje është? Po të s'ka të bimë e mua si pjetje njërë? Po qa të flaco, nuk s'ka sen si pjetje që... Tequila, ju... Jo, tequila, po duhet jam një përgjigje, pasaj pi tequilën. Jem një përgjigje, pasaj pi tequilën. Ariana Grande. Ariana Grande. Ariana Grande, qka? Zdo të rezoj, pra, Ariana Grande. Se, se rezove, wow. Qëta ma le pikë? Sa kohë që një... Hajde. Mirë, hajde erë, e fundit për ty. Okej. Shkoj, ma. Oh, shit. Ha, që ka? Je përgjigje njërë. Këtë pytje ti pas këtë botë pa përgjegjshme. Jepi, jo, jo, është e përgjigjshme. Jepi, shumë. Jepi. Ti thetë ti fole për Donald Trumpi, do në avinu se vetë këtë dhe dera. Të topi, zë lëroja, që të putët. Falim të stop. Ha. Mos e lezo pjetje e vetëm je përgjigje. Okej, ona, era i strepe, edhe... A ma vre një amër pa lidhje, please. Një amër shumë... Femër, femër apo mashku? Qfare do? Oke, si ta dua, shkak? Mund të thuasht, mund të thuasht, mund të thuasht, vetëm një emër. Po jetë thua një emër më kotë, s'kaj? Je vetëm një emër largë. A ta shpike një emër? Në shpike. Shpike, jo. Ti era i strepit, jo, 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 jo. Du të një emër. Romeo Bushpepa, pa një. Romeo Bushpepa, oke. Romeo Bushpepa, pa thot. Oke, po sigur. Shko, unë e di që ti e gangse. Unë e di që ti e gangse dhe ti mund të thuasht një emër. E zëmë se unë e di pyetjen. Ha, një emër vetëm, nuk do e lexojmë për ty. The thing is, unë nuk këngoj muzikë të keqe, edhe së pëm kujtojt asë një emër. Asë një këngëtari që bënë muzikë të keqe. A, ke pëtja? Qaj, oke pëtja. Oke, mirë. E morëm vetë. Këngëtari maj mirë edhe maj keqe. Oke. Kus maj mirë? Maj mirë të ashtë për vetën, se të ashtë falë të vetës. Nuk kamë mirë marë pëtë. Duhet, me qënë shë Duhet më konë falë se vetës, kesh e s'kesh. Oke, po me kesh jam, ose me kesh jam. Ti më ta kesh jam. Maj kesh e, one e i njëraj diçka që së më pëqen. Edhe për një mes më kujtohet, se në shtek shë a thonë. Së më kujtohet, nuk nga i muzikë të keqe. Kush është këngëtari maj keqe në Shqipëri? Hajde, hajde. Bravo. Nuk ka këngëtar të qinë se ku këndohet Shqipë është gjithë më muzike bugur. Diplomatik, diplomatik. Bravo, bravo. Okej, ty duhet apisat gjithë, sepse nuk i këdhe përgjigje asaj.
Pjesën pak. Jo, duhet ta pish vërtet. Po do pim me një stil tjetër, okay? Do pim kështu. All right. Çysh ashtu? 2, 3. Oh my god. No, not me. Voilà. Okay. Okay. Dhe kështu e mbyllim dhe këtë emision për sot. Mera i strefi, nisi me erën! Shufanderi që bërë pjesë e jona. Shpresoj që mos t'i është lodhur. Shpresoj t'a kështë shiuar. Jo, shumë e kom shumë. Nuk është të lodhë koka fara? Jo, aspa. Jo, aspa. Okay. A djenë kështë i marojnë? Pak po, vëla. Pak po? Ska ka qepë me zhjojnë dhe pa bakjojnë. Me ma shumë pytje. Duhet të zhjasi lojnë? Nështë ta në herti. Oke, e zhjasi manding mbrapa. E zhjasi mbrapa. E zhjasi në backstage. Oke, falenderoj Mera i strefin. Juran shumë suksese. Shufa ndesh ishe këtu me ne. Nëse do një... Në qëta? Nuk e ti një bagi që të shoqëroj. A do një bagi të shoqëroj që të largohes? Ose jo? Mund largohes në këmë. A e cë ndot? Po, mund të e cë. Ok, mirë. Pështë të përqafje dhe të nëtë. Ok, të falenderoj shumë, falenderoj. Ok, ishi me erën! Një përcjellje. Ok. Mbaruan dhe me erën. Po mbaroj dhe emisioni, Donald. Mbaroj dhe sezoni. Dhe dhe kjo, sezoni parë. Më duke sigur... Si u kaloj shumë shpejt. Kaloj shumë shpejt? Po. Po t'i ati mbrava po thoi e kur t'mbarojmë, kur t'mbarojmë, se duhet bëjt dy plasë, se vdisha. Po që plasë, asë t'i diskutoj që do bëjmë, se... Po e apë shpirti shejtanit. Oke. Se për t'i për hirë të së vërtetës... Për... Ka që shumë vitin ngarkuar. Për ty? Po t'i edhe që po. Edhe për ty, për gjithë pas. Të eksperiencë televizive, më lërë të flasun e kam shqyuar pa fund dhe do doja shumë të falenderoja Top Channel për mundësin që nga dha. Doa të falenderoj gjithë staffin, gjithë produksionin, gjithë njerëzi që kam bërë të mundur zdo daljen tonë televizive, do doja të falenderoja shumë, do doja të falenderoja edhe publikun në fund që në kanë djekur dhe në kanë përstetur. Po, Donaldi i falenderoj të gjithë, kështu që unë i them falenderit që në ndoqët, i them Top Channelit falenderit që besua dhe këne. I them gjithë staffit falenderit, jeni realisht shumë të mirë, ndoshta e keni dashtë të emision më shumë nga që ne duham, edhe keni punuar nga mëgjesi në darkë, që ne të dali mirë dhe ne të dukemi mirë, ndoshta suksesi jonë jeni ju, edhe them se jemi të sukses, më është e ndarë, apo e këndarë, mundje. Unë e di që jam i suksesëm, unë e di që ti e i suksesëm. Falenderoj orkestrën e mbrekulueshme, të Top Channel, falenderit Tiri Gjoci. Realisht do marri shumali për ju, do marri shumali të vim pun, po që, okej, do i bëj dhe dy ditë plasë. Si femi, si jemi sezonin e alësëm, si jemi në tëtor bazë, vetëm në ekranin e Top Channel. Ne do bëjmë sezon të dytë. Një super sezon të dytë. Pushime të para! Pushime të para, gjithë! I wish that I could fly to the sky so very high, just like a dragonfly. Fly above the trees, over the seas, in all degrees, to anywhere I please. Yeah, I want to get away. I wanna fly. Yeah.
ndoshta nuk kishim aq veshje apo lodra sa do të donim, por kishim ëndra. Kishim ëndra se një ditë do të rriteshim dhe së bashku ato ëndra do t'i bënim realitet. Shikojnë si që sheshti, si dili ma ingrot e plot, e vogla ime e plot. Sa shanse ka që ju ta keni bërë të fëmi duke parë mua? Apu, apu, të se... Hey, apu, se... Provoj të thuaj gjyshes njerë, vetëm linde ti se rrisun. Dhe 2 bilion shikus në kanë qyrë kështo me TV me krejt. Edhe 2 bilion all around the world. Ka pas gjelozi nga artistës shqiptarë? Po në është ta dhe ka pas, nuk është që s'kom djeje, po pozitive është ajo. Nëse unë e kom inspiru dikon, mi ndjek hapat e mi, ajo në funditës është pozitive për mu.